Mos ikni asnjëherë nga bukuria femrës, as nga trupi. Mjafton që ajo të jetë gocë e mirë dhe të ketë, mjafton t'i njihni shpirtin, të ketë shpirtin e mirë. Po bukuria një ditë do venitet, o budalla i dreqit. Do venitet, të gjithë do plakemi një ditë, të gjithë do bëhemi të shëmtuar një ditë. Edhe mos shkoni mas këtyre gocave që janë shumë të ekzagjeruara, se tashi, ok, një gocë që mban veten, jam dakord, le të bëj çik botox, po jo shumë. Këto janë bërë si kukulla plastike të gjitha. Ta mbajnë veten, se s'është gjë e keqe që femra të mbaj veten. Nuk është se jam kundra, jam kundra këtyre që i bëjnë kështu të ekzagjeruara. Ose këto që fillojnë moshë të vogël, 23, 24, fillo bo botox ajo, jo. Nga 30 e sipër bëj çik botox, se varet çka ke kaluar në jetën tënde. E kupton, dhe nuk ndihesh mirë me veten tënde dhe bën botoxi, po 23 vjeçe me bë botox.